Përshëndetje të gjithëve, mi së bashku, ky është edicioni informativ i orës 13:00 drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion. Së pari do të njohim disa prej titujve kryesor. Esmerald Balla ka deklaruar se vrasja e babait ka ndodhur aksidentalisht dhe se viktima e kishte drejtuar armën i pari, por në tentativë për t'ia larguar arma u shkre. Mëtej në dëshminë e tij ai thotë se kur pa babain e vrarë ju shem bota. Banorët e Shenevlashit janë të shokuar nga vrasja e Enver Ballës, i cili u qëllua nga djali i tij dhe më pas u hodh në pus pas një sherri përparat. Njëri nga fëmijët thotë se babë e birë kishin marrëdhënie të mira dhe djali këmbgulli që ai të martohej për herë të dytë, pasi kishte humbur bashkëshorten e tij. Kompania që fitoi 21 milion dollar tenderin nga KQZ në 2020 nuk është e shqetësuar nga hetimi i SPAK. Për Report Televizion, Smart Matin komenton faturën për Shqipërinë, duke thënë se nuk i është kërkuar rishfet dhe se kontrata ka respektuar ligjet. Zjarri në fabrikën e plastmasit në zonën e metalurgjikut në Elbasan, sipas autoriteteve, ka ndodhur nga një shkëndijë elektrike. Për këtë ngjarje u shpall në kërkim administratori i kompanisë për prodhimin e plastikës. Sot festohet dita e shenjtërimit të Nën Terezës, misionarës shqiptare që ju përkushtua ndihmës ndaj të varfërve. Papa Francesku njohë dy mrekullitë e saj, shërimin e Monika Bersas dhe të brazilianit Andriono pas vdekjes së saj në vitin 1997. Për të zbehur efektin e sanksioneve të perëndimit, Rusia përdori Indin si një treg alternativ për sigurimin apo shitjen e mallrave të ndryshëm. Disa dokumenta sekrete tregojnë se Moska planifikoi ngritjen e një kanali tregtar të fshehtë me vlerë 1 miliard dollar për blerjen e pajisjeve elektronike për prodhimin e armëve. Dyra City Football Academy në bashkëpunim me klubin e Manchester City ka nisur sezonin e ri. Shumë fëmijë 7 deri në 18 vjeç do të stërviten nga trajnerë anglez, të cilët do të zbulojnë talentet dhe më pas do të dërgohen në Angli për shansin e jetës.